Pas pak do të kemi lidhje të tjera, por qëndroj në studio me Mirla Kumbaron, që gjithashtu më tregoi momentin kur mësoi që Notre Dame ishte në flak. Vjen një moment që të gjithë do e kujtojmë atë 15 prill dhe do i themi vetes ku ishe ti kur Notre Dame i mori flak. Aq e rëndësishme është jo thjesht si katedrale, jo thjesht si simbol i katolicizmit, por si simbol i historisë edhe i Europës ku ne duam të jemi pjesë. Shiko, është e vërtet që në një mënyrë ose në një tjetër, mbase është e vështirë që të gjesh njerëz që nuk kanë një kujtim. Edhe nuk ka nevojë që të kemi qenë patjetër në Paris, me gjithë faktin që janë të shumtë shqiptarët, të cilët në një mënyrë ose në një tjetër mbase e kanë bërë atë fotografinë e famshme para katedrales Parisit, por qoftë edhe nga libri i Victor Hugo-it, edhe në fakt gjesti gjë e parë që bëra sot mëngjes, nuk e gjeja në bibliotekën time librin, mbrodha disa nga librarit dhe e gjeta, për gjetur pikërisht kapitullin libri i tretë i romanit, në të cilën bëhet një përshkrim fantastik nga Victor Hugo i katedrales. Edhe shumë interesante se si në fakt ju riktheva detajeve që mbas edhe i kisha haruar dhe që pastaj i kërkoja dhe nuk janë më. E ndoqa që në momentet e para kur filloi zjarri, sepse mora një mesazh nga njeriu im në Paris që më tha, e di çfarë po ndodhesh, të mëshme hap televizorin. Dhe që nga ai moment në fakt në mënyrë gati obsesive e kam ndjekur jo thjesht atë që ndodhi, por kam ndjekur shoqërinë franceze se si ka reaguar, se si e ka përjetuar, se si ka shoqëruar. Edhe pastaj fillon reflekton me drejtë, më pëlqeu ajo që tha Falma që në fakt pak komente bëhen, njerëzit janë më shumë të heshtur sepse është një moment që na provokon reflektim mbi trashëgiminë kulturore, mbi simbolet, mbi nostalgjit, mbi fetishizmet të gjithë secilit, por edhe mbi mënyrën se si sillet shoqëria dhe më ka bërë shumë përshtypje që në këto 24 orë Franca ka qenë shumë e bashkuar. Ju that në fillim të emisionit na bashkohet gjithë, po unë besoj që ne kemi prodhuar emocion. Nëse emocioni na ka bashkuar, po, kemi qenë të bashkuar në emocion. Por Franca ka qenë e bashkuar në solidaritet. Edhe kjo është vërtet një shenjë e lartë, është një vend shumë i emancipuar që edhe në një traumë të tillë, në një dramë të tillë historike, për kulturën, por edhe për shoqërinë, i lam me një anë të gjitha konfliktet, problemet e tjera dhe ka treguar solidaritet. Që nga 500 zjarfiksit, deri tek më të pasurit e ati vëndi, që sot kanë bërë gjeste bujarie impresionuese, dhe në mos gabojmë jemi diku ke 600 milion euro të grumbulluara në harkun e 24 orëve. Atëre, unë kam përsëri një lidhje, kam një lidhje me Monsinjor Angelo Masafrën, Arkipeshkvi Shkodrës. Ju kam në linjë, Monsinjor Angelo? Mirë se erdhët në dritare ka Shkodra. Mirë mbrëmë të gjithëve në sëtë të gjoni. Monsinjor Masafra, qëfar do të thotë për katolicizmin... Mirë mbrëmë. Qëfar do të thotë për katolicizmin djegja e mbrëmshme e Notre Dame de Paris? Po, këto e mbrëmje kamë qenë në krejtë 2-3 ore deri 11 natën, duke pajtër o gjithë të monësytë ngullurë në televizor, në Rai Uno, që fliste për këtë zjarri shumë të trishtueshë, shumë i mërzitë, për ishe duke shikuar ishe dhe në lutje, duke menduar si vërtet të gjerat të qëmueshme në gjdo aspekte, jo vetë për ne katoliket, për dhe qitë botë, për gjitë njërzimin, sese katedralja Notre Dame në Paris, zoja jo në Paris, este vërtet në qendrë e zemrës të Francës, për dhe dhe Europës me nxarje që kanë prënditur nga në pozitive dhe nga negativë, mund të themi krejtë Europën, për këtë ka një vlerë të jasë zakonë shumë, jo vetë për ne katolike, për dhe qitë njërzit të nga ana kulturore, nga ana arkitektonike, nga është një prej katedraleve më të bukura të stile gotike. Dhe në kujto, kam është një të shtatë, kam pare presin për jashtë, bërë në pamundur një bukurik, se për të tanë shumë kishëve katedraleve tjera,
që janë në Milano, shumë tjera kopet e Europës, e peshere para këtyre bukurive, unë edhe sot, duke qëtë Europës, se më si është mundur se në dokumenti, në preambullë që ka përë në procedë në Europa ekonomike, ka në vëndë se Europa ka një rënjë kreshtere, se të vërtetë, duke sotit e sotë, e brëmjet e sotë, ja duke qarë, jo e të panorët e katolikë në Paris, po gjithë në testë të vullnetë të mire, duke shikuar atë entuziasme të vullnetë për të restauruar, të gonë që është një e mire që në mungonë, ka të në shumë mire të një... Monsinjor Masafra, ne të reguam në studio, zënja Kumbaro, sa po tha në studio, që kjo ngjarje e rëndë e bashkoi politikën franceze dhe krijoi solidaritet mes francezëve, në fakt mes gjithë botës. Po shqiptarët, çfarë presin të kenë solidaritet me njëri tjetrin për të hyrë në atë vend që ju përket, siç është Europa? Ju herë pas here jepni mesazhe dhe unë ju falenderoj në emër të gjithë atyre që kanë vesh. Po. Unë mendoj një gjë. Marmi rashtë nga kjo tragedi që bashkon të gjithë, pa sot të dëgjova një live në shumë mire se dhe bashkësia islame që është në Francë do të ndihmoj për ndërtimin e kësaj bukurie, që është një pasuri i të gjithëve, pavarësisht nga feja, pavarësisht nga raca, pavarësisht nga është një simbol fetare, arkitekturike, të kompëtare e të njëzimit. Unë shpesoj e mendoj që ne shqiptarët, sdo të kemi, jemi një toke bekuar, s'kemi nevojnë këto shenjat, janë shenjat, janë gjëra që vinë me aksidentet, por janë shenjat që do të nxisin, e që të gjithë shqiptarët, të politikantë, jo politikantë, të largohim nga e keqe të ulime, të rrimë në bisede, në dialog. Nuk ka rrugë tjetër. E dialogu bëhet të, si herë kam të në përsërisë, se s'kili do të jeti i haftë për të bërë një hapë brapa. Thonë shenjë të rritë, më falë, më regjone këtë kushe, eshte maj pasur, maj formuar, ka më shumë dhuratat, do të jetë maj gatësht për të kuptuar tjetët, për të bërë një hapë brapa, për të vazhdua për kombinëto. Ne kemi nevoj, ne jemi, më regjone, ka tje, ka fillojë jave malte, jave e mundimet të Krishti që përstaj mbarojnë, kulminojnë në rinxaljen, por nuk eshte se shka du të lezojt edhe nga në fetare. Një gjë e të ishtë pëshëm që nga për të bashkojmë ne katolikë kështere me Krishti që ka pujtur për staj për të rinxalu. Edhe për një komend, për shembul, së përket të katedrales, ka pasë nevoj për miliona euro për restaurimi. Shteti nuk ka bërë asë, ta shti pas aksidentit kemi miliona që do të rëngambe. Se nuk përre të përpara me kokë korruptera mund të pahen, përvërsisht nga aksidenti i djegës mund të bëdhe dhe pasë, ku të mund të bëdhe korruptera. Mos e lëm të ndoftë. Të mos e lëm të ndoftë, ti paraprim. Pekërisht, ne do të përnojmë me parandalim, se në shumë tjera gjera, ne me farën si shpesher jemi shumë si me faqësor, me rejon të teknologi, por dhe duamë shumë jetën tonë, me shumë kombinë tonë, ne bëmi shumë festime, shumë kujtime, kemi festu kujtuar Skanderbeu, o Skanderbeu ka sakrifikuar jetën e vete për kombinë tonë, e ne sot shfarë bëj për kombinë tonë. Këtë e themu në shpesoj rashtë, i farenderoj zonja Rodina, se më këtë jetirër, dhe përshëndesë gjithë ata që janë nështu, unë nuk i shofu që nështu, se nuk të kam unë... E dim që nuk në shëkon. Nuk të kam e televizor, ekrani, kam e fikru, se ndoshtë mund të kiste penguar, jam vetë në laptop, por përshëndesë me zëmësiste dhe lusë zotin, në gjithë të lusë zotin që të ndryqoj mendjen, është ajë unë me ndoj një gjë, se zotin ndryqojnë mendjen. Problemi e se ne njërezit, ale jojnë të jemë ndryshuar nga Zoti, nga mira, e përkombe për të ndryshuar disa përgjita që mund të kemi, edhe ata që ka të drejtë, do të bërë një hapë brapa që të jepë të dorë tjetëri. Monsinjor Masafra, ju falemderit shumë për këtë ndërryrje, falemderit për këtë ndërryrje nga Shkodra. Miru të gjofshim për Pashkë. Falemderit e ju e zërë.